Sipas shumë analistëve në Beograd, nëse heqim një vinë nën gjithçka që presidenti i Serbisë negocioi dhe ra dakord me kancelarin gjerman dhe jo vetëm, rezultati është një Serbi e coptuar. Ata thonë se duke ruajtur balancat mes amerikanëve, kinezëve, gjermanëve, francezëve, arabëve, rusëve dhe interesave personale, Aleksandar Vučić praktikisht e fali Serbinë lindore dhe perëndimore, fali Kosovën dhe të gjitha projektet e mëdha të infrastrukturës. Vizita e kancelarit gjerman Olaf Scholz në Beograd përfundoi me një marrëveshje që do të rezultojë me një minier litiumi, pasi ata kanë nevojë për mineralin për industrinë e tyre të automjeteve. U harua vjedhja e zgjedhjeve, fakti se në Serbi nuk ka shtet ligjor apo liri mediatike, dhe Vučić u fal për mos vendosjen e sanksioneve ndaj Rusisë dhe shumë më tepër. Megjithatë, kjo nuk është hera e parë. Fakti është se si rezultati marrëveshjes mes presidentit Serbisë dhe liderëve të caktuar botëror është çeduar shumë. Në kundërshtim me interesat e Serbisë, deklaroi ish diplomati dhe ambasadori i Serbisë në Bielorusi, Srećko Jukić. Në intervistë për median serbe Nova, ai tha se Aleksandar Vučić, me shitjet dhe faljet e tij, blen favorin e zyrtarëve të huaj dhe indirekt mbijetesën e tij në pushtet. Në Serbinë lindore, minierat e bakrit dhe arrit i morën kinezët. Për të kënaqur arabët, atyre ju dha Beogradin mbi ujë, por dhe tokë pjellore në Vojvodinë. Tani është radha e Gjermanisë për të marrë litiumin nga e gjithë Serbia perëndimore, tregoi ish ambasadori, duke shtuar se Francës ju dha një aeroport dhe një metro. Macron do të vijë në gusht në Serbi për shitjen e avionëve ushtarak. Rusët morën faktin se nuk i vendosëm sanksione, kurse amerikanët u ngulën me themel në Kosovë, kujtoi Jukić duke theksuar gjithashtu. Tani Serbia po luan me kartën e Donald Trump në zgjedhjet e ardhshme amerikane, edhe në përputhje me rrethanat e reja, godina e shtabit të përgjithshëm së fundmi ka rënë në duart e dhëndrit të tij. Për këtë ka shkruar së fundmi dhe britanike Financial Times, e cila thotë se marrëveshja është një rast studimor, se si një vend i vogël i pa angazhuar mund të përgatitet për kthimin e mundshëm të Donald Trump në shtëpinë e bardhë, dhe se ajo gjithashtu pasqyron fokusin në rritjet perëndimit ndaj Serbisë, në një kohë kur ndarja nga shpirti binjak Rusia po bëhet prioritet. Presidenti Republikës Srpska Milorad Dodik tha se të huajt po mendojnë që territori që ai përfaqëson të bëhet shteti pavarur, duke thënë se të njëjtën gjë i ka thënë dhe i dërguari special i qeverisë gjermane për Ballkanin Perëndimor, Manuel Sarrazin. Sarrazin më tha shumë seriozisht në takim se ai e di se një ditë Republika Srpska do të jetë një shtet i pavarur, por se roli i tij është na i bëj jetën të mirë deri atëherë, tha Dodik për televizionin alternativ në Banja Luka, dhe shtoi se të huajt e njohën si sinonim të politikës serioze, e cila vazhdon dhe nuk ndryshon në qëllimin e saj thelbësor. Sipas tij, qëllimi thelbësor është marrëveshja Daytonit për të drejtat dhe detyrimet e Republika Srpska. Nëse nuk na jepni këtë, atë është krejt logjike që ne të mbrohemi kundër gjithë kësaj, dhe mbrojtja jonë është na jepni një ndarje paqësore, sepse ne nuk duam të durojmë diktaturën tuaj, theksoi Dodik. Ai gjithashtu akuzoi të huajt se donin të shkatronin marrëveshjen e Daytonit dhe të kapnin pronat e Republikës Srpska me një përpjekje për të transferuar pronësinë në Sarajevë, dhe se Sarajeva pas kësaj do të duhet të vendosë se kujt t'i jap kujt të drejtë për të shfrytzuar xheroret. Kryetarja e Komitetit të Helsinkit për të drejtat e njeriut në Serbi, Sonja Biserko, ka kritikuar emisarin special të Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak. Ajo ka komentuar deklaratën e emisarit slovak, i cili para pak ditësh është shprehur se hapja e urës së Ibrit mund të nxisë tensione të reja, dhe se kjo çështje duhet përfshihet në tryezën e bisedimeve në Bruksel. Teksa nga ana tjetër, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka deklaruar se hapja e kësaj ure nuk është kundër kujt, por në të mirë të banorve të asaj pjesën veri. Sipas Biserkos, Lajçakut i mungon autoriteti për të detyruar palët të zbatojnë atë që është rënë dakord, si dhe ka theksuar se qëllimi i Beogradit është ndarja e Kosovës. Bashkimi Evropian, konkretisht Lajçak, nuk ka qenë ndërmjetësi më i suksesshëm. Duket se atij mungon autoriteti për të detyruar të dy palët të zbatojnë atë që është rënë dakord. Beogradi përfiton nga tensionet dhe ruajtja e status quo, duke shpresuar se do të krijohet një
një mundësi për ndarje. Prandaj çdo përpjekje për të normalizuar gjërat në Beograd portretizohet si ngritje tensioneve. Kryetari e Komitetit të Helsinkit për të drejtat e njeriut gjithashtu ka komentuar dhe refuzimin e kryeministrit Kurti për takim me presidentin serb Aleksandar Vučić dhe vendosjen e tri kushteve nga ana e tij. Ajo takimin e 26 qershorit e vlersoi si përpjekje shefit të diplomacisë europiane Josep Borrell për të ruajtur vrullin në dialog. Gjithashtu ishte e qartë se nuk kishte asnjë shans për ndonjë përparim të rëndësishëm, ka theksuar Sonja Biserko. Kaja Kallas padyshim që do të jetë shumë e angazhuar në të gjitha çështjet ku Rusia ka potencial për të destabilizuar apo rritur tensionet. Nisur nga vendi që vjen, ajo është e njohur me metodat e operimit të Rusisë dhe pret që ajo të përfshihet seriozisht në Ballkan, ku Rusia po nxit tensione dhe po destabilizon rajonin, potencoi Sonja Biserko.